çfarë po ndodh në botë? SBA-ja shënon ditën më të trisht. Kjo nuk ishte ndodhur kurrë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës raportohen mbi 2100 humbje jete brenda një dite. Kurrë nuk ishte pasur kaq shumë. Asnjëherë nuk ka pasur kaq shumë humbje nga koronavirusi në një ditë vetme në SBA. Autoritetet përkatëse amerikane kanë njoftuar se kanë regjistruar mbi 2100 jete të humbura në 24 orët e kaluara, duke bërë totalin gjithsej me 20.000 persona. Ekzistojnë 1.700.000 raste të konfirmuara të virusit në mbar botën. Të gjitha këto janë të dhënat e siguruara nga Universiteti Johns Hopkins, sipas të cilit vetëm në Shtetet e Bashkuara ekzistojnë rreth 600.000 infeksione, ndërsa humbjet e konfirmuara janë mbi 20.000. Sipas llogaritjeve të bëra nga ky universitet amerikan, ka mbi 100.000 humbje jetësh globale, ndërsa mbi 370.000 persona janë shëruar. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.